U shemb gjithçka. Melisa dhe Andi japin fund lidhjes së tyre. Melisa dhe Andi janë çifti vetëm që kanë mbetur nga programi i dashurisë. Dyshja simpatike shprehin vazhdimisht dashurinë për njëri-tjetrin në rrjetet sociale, duke na bërë të kuptojnë se po jetojnë një dashuri të lumtur. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Por një postim i fundit ish konkurentes na bëri të dyshojmë se një krizë po ndodh mes tyre. Edhe kaq lehtë u shem gjithçka për dhe të desha fort, por ti s'më dashurove. Jo, mos më thuaj. Po, se ti veç fjalë e buzëqeshje më dhurove. Unë shpirtin bëra fli, thuhet në postimin e bërë nga Melisa, dhe rrjeti u çmend me dyshimet se dyshja po ndahen. Nuk dihet nëse ky është një postim i rastishëm apo Melisa deshi të tregojë diçka. Pasi në mendje menjëherë na shkoi drama e tyre fundit kur u ndan dhe u shkuan brenda 24 orëve. Kjo ka bërë që fansa të hulumtojnë dhe të pikasin se ish çifti nuk ndiqen më me njëri tjetrin. Ata postime të përbashkëta kanë lënë vetëm kampanjat publicitare, të cilat edhe po të duan nuk mund t'i fshim pa kaluar një periudhë caktuar kohore sipas dispozitave të kontratave që kanë firmosur. Thank you.